Më shumë se sa një testim të besimit popullor për të ardhur në pushtet, kryetari opozitës Lulzim Basha duket se ishte zgjedhjet parlamentare të 2017-s si një mundësi për konsolidimin e pozitave në krye të Partisë Demokratike, duke larë hesapet me kundërshtarët brenda partisë të identifikuar pas dorëheqjes së Sali Berishës. Nuk është më sekret se Lulzim Basha tashmë ka projektuar një rreth të besuarish për të zëvendësuar gardën e vjetër të Partisë Demokratike në parlament dhe në forumet e larta të partisë. Para lajmërimi përsëritur se 35% e grupit parlamentar demokrat që do të dalë nga zgjedhjet e 2017-s do të përbëhen nga të rinjtë e FRPD-s, është pjesa e deklaruar e skenarit. Burime pranë PD-s bëjnë me dije se janë dy skemat me të cilat Lulzim Basha do të operojë për përjashtimin e kundërshtarëve të dukshëm dhe të padukshëm nga lista e kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 18 qershorit. Së pari, ashtu siç parashikohet edhe në statutin e PD-s, Basha do të vërë në lëvizje Këshillin Kombëtar për të zgjedhur 65% të listës së kandidatëve për deputet. Ndonse shumë kush beson se lista do të hartohet nga ish-kryeministri Berisha, kryetari Basha ka në plan për të hedhur në votim në Këshillin Kombëtar një listë të gjatë me kandidat për të bërë pjesë e listës përfundimtare për deputet. Për të shuar pretendimet dhe akuzat e mundshme në Këshillin Kombëtar do të testohen me votë si rrethi të besuarve të kryetarit, ashtu edhe garda e vjetër. Për zgjedhjet e 35% të kandidatëve për deputet në radhat e forumit rinor të Partisë Demokratike do të ketë një proces më vete. Kandidatët të cilën sipas premtimit të Bashës do të jenë pjesë e listës fituese për deputet, do të zgjidhen në radhat e FRPD-s dhe nga degët e FRPD-s. Nuk dihet nëse emra që do dalin nga ky proces votimi do të konfirmohen më pas nga Këshilli Kombëtar, por nuk ka dyshime se më të favorizuarit janë krerët e FRPD-s në rrethe, për shkak se ata kanë marrë vështetjen maksimale vitin e kaluar.